Organizata Freedom House ka publikuar raportin vjetor ku vlerëson se Shqipëria mbetet pjesërisht e lirë, pavarësisht përparimit në disa fusha për avancimin e të drejtave të njeriut dhe lirive të qytetarëve. Në indeksin e lirisë globale, Shqipëria vlerësohet me 68 pik duke shënuar kështu përparim me 1 pik në raport me vitin e kaluar. Ekspertja organizatës Freedom House për Ballkanin Aleksandra Karpi theksoi si përmirësim procesin e vetingut I cili si pasaj ka filluar të shënoj përparim duke I detyruar Shqipërinë që ta mënjanoj korrupsionin në fushën e drejtësisë. Në Shqipëri gjykata tani janë në pozitë më të mirë që të shërbejnë qytetarve dhe janë më efikase. Kjo do të thotë se në Shqipëri po përmirësohet dukshëm qasja e qytetarve tek sistemi drejtësisë dhe ky përparim duhet të vlerësohet. Ekspertja Karpi thotë se mungesa e transparencës, qeverisja jo funksionale dhe zgjedhjet vazhdojnë të përbëjnë shqetësim në Shqipëri. Për mbarvajtjen e zgjedhjeve lokale nuk u krijua një mjedis për zgjedhje më të lira dhe më të drejta. Sa I takon vendeve të rajonit, Kosova gjithashtu ka bërë përparim të kufizuar edhe pse mbetet një nga vendet udhëheqëse në Ballkanin Perëndimor në disa nga shtyllat e rëndësishme dhe thelbësore të demokracisë. Ndërsa Serbia ka shënuar rënjen më të madhe në Europë dhe po ashtu është në listën e shteteve që sipas organizatës shënuan rënjen më të madhe të lirisë në dekadën e fundit me 21 pikë.